Kam mbyllim, kemi një tjetër lajm që gjeni në faqen e dy CNN, sepse ngjarjet zhvillohen dhe aktualiteti është, kështu që dhe ne gjithmonë e pasqyrojmë atë, sepse me sa duket ka një kolaps total pasi anullohen të gjitha fluturimet e kompanive të mëdha amerikane. Japim pak më shumë detaje. Janë bëhet fjalë për kompani të tilla si Delta, United, American Airlines që kanë anulluar mëngjesin e së premtes fluturimet për shkak të problemeve të rjetit të komunikimit dhe BBC raporton se për post kompanive ajrore probleme me rjetet e komunikimit, por raportojnë edhe një sër bankash dhe kompanish mediatike në përbot. Pra ky është lajmi i fundit, natyrisht do ta ndjekim edhe në. Do të kemi mundësinë të informoheni edhe nëpërmjet edicioneve informative që vijnë pas pak. Ne kemi ardhur në fund programit dhe ju urojmë një fundjavë të këndshme kësaj jave. Jemi dy javë të tjera me ju. Kështu që takohemi të hënën, kaloni bukur deri atëherë. Kujdes gjithmonë me temperaturën.